Shqipëria në sytë e afganëve u pasqyrua përmes një ekspozite me fotografi në Shëngjin. E parë nga aparati tyre fotografik Tirana dhe Lezhë ishin në fokus të kësaj ekspozite, ku shpalosen këto dy qytete në të gjithë dimensionin e tyre. Të pranishme në këtë aktivitet ishin autoritetet qendrore e vendore, sipas të cilve kjo ekspozitë shpalos më së miri jetën social-kulturore dhe mbi të gjitha mirënjohjen e afganëve ndaj mikpritjes që shqiptarët ju bën. Ishte një emocion shumë i veçantë për faktin që është hapja e një ceremonie të një ekspozite e cila vjen nga disa qytetarë afgan, të cilët kanë shprehur mirënjohje ndaj qeverisë shqiptare, ndaj popullit shqiptar për hospitalitetin, për të gjithë shërbimin që është vënë në dispozicion pikërisht për komunitetin afgan. Dhe nëpërmjet këtyre fotografive kanë treguar jo vetëm mirënjohjen, por kanë treguar se si duket Shqipëria në sytë e tyre. Dhe në fakt Shqipëria në sytë e tyre dukej me plot ngjyra dhe shumë e bukur. Dhe më vjen shumë mirë që dhe jam e nderuar vërtet që së bashku me përfaqësuesit e tjerë si me kryetarin e bashkisë dhe nënkryetarin e bashkisë së Tiranës, ishin prezent dhe morën pjesë për dhënë çmimet e para për fitusit që janë pjesë e këtij komuniteti që tashmë qëndrojnë në Shëngjin. Dhe kjo është pikëpara një mënyrë për të treguar respektin për vendin që i ka pritë dhe po jep aq shumë për ta. Dhe kjo natyrshëm na gëzon, duke lidhë këtë dhe me mënyrën se si janë komportuar tashmë komuniteti afgan këtu. Më duhet të them se ne deri tani jemi shumë të kënaqur, janë integruar shumë mirë. Komuniteti përtej skepticizmit të fillimit që ka qenë i natyrshëm ka kuptuar se këta janë njerëz normal dhe njerëz që e duan jetën, njerëz që bëjnë pamundurën për të qenë pozitiv në komunitet dhe ajo ka ndodhur. Dhe kjo ekspozitë është një nga përpjekjet e jashtëzakonshme për treguar gjithat dashuri që kanë gjetë këtu dhe duhet ta nxjerrin në sipërfaqe nëpërmjet ekspozitës dhe nëpërmjet veprimtarive të tjera. Organizatori i këtij eventi, Firoz Mashuf, tregoi më tepër rreth organizimit, ndërkohë ndan tre çmime për fituesit për foton më të mirë. Fituesi i çmimit të dytë, Said Abdullah Saidi, tregoi se si e ka parë Shqipërinë përmes kamerës së tij. Ekspozita do të qëndrojë e hapur 2 ditë me radhë në qytetin bregdetar.